Pjesa e tretë e emisionit e dedikohet pikërisht rubrikës Nostalgji, siç e kemi përmend fare në fillim të emisionit. Sot kam kënaqësinë që e kam këngëtarin. Mirëpoqë sot nuk do flasim për muzikën, këngëtarin e mirë njohur shqiptar Nikollnik Prelaj, i cili sot na vjen pikërisht me birin e tij Albinën. Mirëmëngjes. E treta e vërteta e emisionit. Mirëmëngjes dhe lutem shumë sot më drejto me zoti Piktor. Zotri Alik Prelaj. Nuk do flasim sot shumë për muzikën, veçanërisht se është interesant, ndoshta edhe për shikues cilët nuk e din këtë fakt që Nikolla tashmë ka sjell ekspozitën e tij personale me 40 piktura, të cilat janë realizuar në teknika të ndryshme, kështu që fillimisht pjesën e parë të intervistës pja dedikojmë kësaj pjese. Po fillimisht si u zgjut, si jeni? Mirë, mirë, si zakonisht, mirë. Nikoll, po besoj, zotri Nik Prelaj, me shumë angazhime, zotri Viktor, po besoj me shumë angazhime, këtë në ditë apo me qitë? Jo, s'ka qëtësi këtu angazhime se tash, kur fletë për angazhime, më dollet të kënë nga vërë. Po ke pas angazhime dhe tek piktura. Po, në zotri Viktor, jam shumë i angazhur me këngë. Do më thanë, në kom pas shumë turneja, shumë angazhime të vazhdojnë ato. Po, e vështë jasin edhe për punën që e ke bënë me gjitha këto piktura dhe ekspozitën e cila tashmë është hapë në qytetin e Tuzit në shtëpinë e kulturës. Obligimet e mija tash ushtuan akoma ma shumë, sepse organizuam një ekspozit me qendrën kulturore të Tuzit, cilët i falenderoj për organizimin, dhe aktualisht është e hapën ekspozita, dhe kështu. Për ndryshe, a është paraqitja e parë që bëhet bën bashkë me Albinën? Jo, nuk është e para, por për fat keq nuk jam marr aq sa do duhet të merre me pikturën, sepse ky profesion i tjetër më ka marr gjithë kohën dhe nuk dua tani të kuptojnë ndëgjuesit se unë kam kalu prej këngës dhe në pikturën, me këngën vazhdoj, si gjithmonë, por po i rikthehem seriozisht tani më edhe pikturës. Po. Do kthehemi pas pak edhe te kjo pjesë. Albenti si je? Je me studime në Prishtinë, nuk e që po lëviz edhe shumë, po më duket e në malin e zgjedhën në Kosovë. Jo, më thënë drejtë. Ta ka marrë zemrën në Prishtinë. A, këtu e kam zemrën. Jam ambientu, kam qënë këtu që një vjetë e gjysë, edhe jam studenti AUK-ut ose ndryshe thiret RIT, që është Rochester Institute of Technology, si studenti ekonomisë, edhe po ndihem mirë, tash kena punë si student, kena punë si kapak dhe me muzikë, si këngëtar, edhe po është mirë dhe tash. Po, faktikisht paraqitja jote në Festival Radio Televizionit Kosovës, Zgjoj Kurresht, jam e qenë se u fletë këtë që është i birin Nikollës, edhe o, qenë ka dhe kënë muzikë, edhe e pas ka vazhdu rrugën e babajt. Panjanë se me ka lutë e këpiktuna, si ka qenë rrugëtimit muzikë? Rrugëtimi im muzikë ka qenë me shumë bështetje. Këta nuk po e dyshojmë. Mesh dhe muzika ka qenë e pranishme në jetën time që një moshë shumë të vogël, dhe me thënë e zbulova atë dëshiren që të merja këtë rrugë që dhe babi e ka kaluar dheri me tani edhe vendosa që të merja pjesë dhe të festivali i par i RTK-s edhe ishte një eksperiencë ndryshe, një eksperiencë e bukur edhe një eksperiencë historike për çdo person që ka qenë panishëm aty për arsye se gjithmonë do mbahen mend festivali i par i RTK-s edhe undava me çmimin e tretë. Të them drejten, unë në fillim mendova që jam krenar, jam i lumtur që bëhem pjesë e këti festivalit, pastaj kalova në finale, isha i lumtur që isha finalist, dhe kur dola mura vendin e tretë edhe me i lumtur. Nikoll, po më duke ta paska mua në anën e të shprehunit dhe prezantimit artistik. Tani, njeriu ndoshta për të vetmin personë, në botë, është i lumtur për fëmijën kur del më i mirë se dëse, del më i mirë se prindi. Kështu që, ja fali. Ja fali. Në gjanat që del më i mirë se unë. Ok, unë, po i shpallosi,
Po e shpalosi katalogun që e kame që ka të bëjë pikërisht me piktura cilat ti ke realizu, përmendet që kjo ka qenë rruga jote e panë përna muzikës, me që njëse ti ke studiu dhe përno artin pikërisht shumë vite më herët, për dhe njësa ke qenë student. Edhe po i rikthehesh, dashni Spanjë për më duke ta? Më falë? Dashni Spanjë. Tani po të tregoj, kur të mjë, kur të mjë e të rasti. Unë, prej klasës 5 shkollës filore, ju thoja shokve, më kujtohet kjo, unë do të bëhem mësus i vizatimit. Por në klasë sa mund të kanë qenë në klasën e 5, sa vjeç? Unë me këngën kam fillu në prej moshës 6 vjeçare. Do më thanë, konga dhe dëshira për artin kanë konkurua me njëna tjetër në moshën krejtësisht fëminore të unë. Dhe unë në art figurativ jam i shkolluar, do më thanë jam me akademi, por si që thash edhe ma parë, ky talenti tjetër më rëmbeu ma shumë, ma fuqishëm. Kishte mungu vizatimi, piktuna, ngjyrat, atelieja, puna, më shenjë se muzika nuk len me bo një jetë qetë, shtetë, industri dinamike, po besoj e kish ju shumë atë periudhën për ndërsa ke qenë duke realizu këto piktuna, aq më shumë kune edhe ke hap ekspoziten. Unë në shtëpi kam edhe atelje për pikturim, por edhe studio muzikore. Dhe herë pas herë, por me faza shkurta, jo të mjaftueshme, i kthehem pikturës, por me të vërtet, muzika merë e the shumë mirë, se industria e muzikës merë shumë kohë, shumë ultime, shumë angazhime, jashtë zakoni shumë, dhe të merësh me krijim të ri, duesh të kesh kohën e vetë, qëtësin e vetë. Por unë qëtësi, muzika nuk me ka ofru shumë qëtësi, qëtësin e mjaftushme për pikturim. Tani do të racionalizoj pak kohën, ndoshta do t'ja marrë pak muzikës, por jo në të masat hetohet. E kishet nevojshme këta? E kom të nevojshme. Si të mos tani me ekspozitën dhe me përkrahjen që pata merdhen shumë mësafirë. Prej qamërijet e në këllejt e Arifi, për shemëll. Kisha Selami Kolonjen, kisha Kastriot Tushën. Kjo e të regon shumim, që keni qenë shumë i lumëtë në hapin e kësëzitës. Edhe këndu më kongën aty në një flamur të pandarë. Kisha nga Tirana, kisha nga Prishtina prapë, nga Ulqini, nga gjithonët, dhe në dha një, si me thanë, entuziasmuën prezenca e miqve dhe më dha një moral dhe një vullnet me të vërtet për të marrë ma seriosisht. Besa Dautin piktore nga Tetova e tjere. Po e shohim që ke qenë shumë i emocionuan edhe i lumë të njëjtë në kohë në hapjën e ekspozitës. Isha shumë, unë djeva shumë i lumë tërë dhe e thash edhe në për media tjera edhe i falenderoj RTK-n, ATV-n, Channel Ni, Boinin, Mozaikun, thashe dhe atyre që unë si konktar, kaq autoritetin në një vend, për 20 vitet e mija karierë nuk kom pas, sa që kisha Adnan si piktore. Se që ka ndodhi nuk e di, se që ka ndodhi nuk e di. I bje që mështë bajnë shpunën. Në shansë dhe interesant të shohin edhe një anë tjetër, jo anën e konktarë, po si piktore. E që është e rallë, një këngëtoan, ka një dinamike muzike dhe... E kom thënë, shpesh në për emisione që kom të kryrë Akademinë e Arteve, po sikur njerëzit nuk e kanë, nuk ju kanë betën kujtesa jo. Dhe tani, po thuj se gjdo kush u befasu, nga tash doli ekspozita, nga ndoli piktura nga unë. Kishin nevoj të shofin një të ndëgjojnë. Oke, mu më boni për shtypje kjo piktuna, e cila ishje të një pjesë pak më e veçantë. Të klasin pak edhe për teknikat që i ke përdo në pikturat tua. Po, mua si student dhe në fazën e hershme e kom përdojrë ma shumë vaj në pëlhur.
Por tani kush njef këtë teknik e din se duhet me do në kohë më të gjatë, duhet me prit vajin, me u tha, duhet anegri. Mm-hmm. Dhe kom kalu në akril, në akrilik, në piktur, që është të mundëson të punosh ma shpet e kështu. Herë merrem edhe me vizatime, po ma shumë me kryesisht akrilik në pelhur. Po. Më ndonë me sjellë ekspozitën edhe në Kosovës edhe në Shqipëri, me qinë se i ke bashku në Maltezin dos. Po, është ndoshta është një gjë interesante me konsumu këtu, se unë si piktor është emisioni i parë që bëj dhe ju falenderoj shumë. Më thoshte një kompozitor shkodran kur vinte në shtëpinë time dhe kur shifte pikturat, shifte piktura moderne. Kur ndëgjonte këngët tradicionale popullore klasike. Si mund të jetë, thoshte, i njëjti person të jetë në një art modern, në një art tjetër klasike tradicional. Dhe ndoshta kjo është diçka interesante te unë si krijues që në një gjini të artit kom tjetër qasje krejt, tjetër filozofi, tjetër botëkuptim në një tjetër gjini, kom, po ndoshta këto dhe ndihmojnë njëna tjetërën, sepse arti është shprehje emocionit e ndjenjës shpirtnore, tani përcaktojnë veglat me cilat punon, në letërsi është lapsi, për shembull në art është ngjyra, forma, në muzikë është tingulli, por që të gjitha këto janë një familje, si me thonë, dhe bashkëpunojnë me njëna tjetër. Okej, Albin, dhe njësa babaj ka qenë duke planifiku hapjen e ekspozitës, se kam bush shtëpinë me piktuna. Ka zbrazë. Ata të ka thuja. Atelia dhe shtëpia ishte gjithmonë e mbushur me piktura. Edhe, do me thonë, nuk e dija një vend që s'kishte piktura. Okej. Tani dolen u shfaqen tek populli dhe e mbjen mirë që shohin këtë anë ndryshe, po edhe e mbjen mirë që këto piktura dolen dritë. Dhe shqipen. Dhe arti, pa dyshen që e bëmë babaj. Po, dhe unë kam pas një pasion për vizatimin, ma shumë se pikturen, por e lash pak mas dore dhe zgjodha muziken. Do të thotë që ke të rashiku talentet e edhe... Me të mirat dhe me të këshijat. Edhe në muzike dhe në pikturën. Po, në vizatim ma shumë se pikturë. Okej, nuk i dhjetë ndështëta ma zisa vitesh karje në muzikë, ki me ju një këtë edhe të pjesës. Se qëtësis. Okej, përshojmë në disa fotografi pikrish nga jo mërëmje, shumë e veçantë për ju. Përshojmë që këtu je bashkë me bashkëshorten, për në gëzime. Keni një bashkëshorten shumë të bukën. E po ashtu janë edhe dy djemë tu. Albin të je binjak me vullajnë. Po, binjak. Unë shumë diçka interesante të kjo foto. Unë si njeri jam konsiderohemi gjatë. Dhe tani këtu dalë ma i vogli, ma i shkurti në familje. E pas ki vendose dhe veshën me s'jil pak ma ndryshe dhe vizatimin e vetës. Unë mundova me veshë si piktor, po prap mirë mbrama konektarë në thonin. Okej, është një vërtret i bukur, familjani ishin krenojnë, për besoj e dhe bashkëshortja e dhe djali tjetër, si që kishtë emrin? Arben. Arbeni, për besoj kanë qenë krenojnë nga jo natë? Me të vërtet kanë qenë krenar ata dhe gjdo mësafir, se me të vërtet ishte një mbramje, një hapje, me të vërtet malështore. Nuk e ka pritas optimisti maj malë. Ndonë se Hysmetin ja kemi bërë. Kështu që undjeva dhe undjem me të vërtet të ljumë të ratë natë. Për ndryshë, Arbeni është krejtësisht nga një botë jetën lërgë artit, lërgë muzikës, lërgë pikturës, është futbolist? Po, aji është futbolist i klubit Prishtina dhe po zhvithon talentin e ti aty dhe kë ka regjistru në ABE, ka regjistru një drejtim të ekonomis, por prioritare e ka tash për tash futbolin. Sepse thotë populli me dy lugë problem me hongri. Okej, bashkëshortja ka qenë një bashkëshortare i uja, besnike. Bashkëshortare imja besnike, përkrase, ndihmëse,
Kështu që jemi... A është lënë dhe njëherë nga udhëtimet tuat shpeshta, angazhimet tuat shumëta? A pa të shem që kjo pjesa e Eurovisionit shpeshet të penalizon edhe njëtën familjane dhe private? Në drëtet, është sakrificë. Dohet një sakrificë nga njëra pojtë. A disi thot shoqja ime, thot, po të kisha, se ne kemi dy djemë, nuk kemi qika, po të kisha një qikë, një amanet doja leja, që për burë mësë morë konktarë në nësë njëhe. Kështu që... Mos ja umë ofertat Albinit. Kështu që nuk është lehtë të kesh... Në një anë nuk është lehtë, në anë në tjetër është mund tjetër dhe një përparësi, sepse unë mendoj që shoqja ime ka... Dhe për dëritani ka banjet të bukur, kemi banjet të përbashkët, kemi dalë shpesh bashkë. Jo gjithmonë kom dalë unë në turne e vetën, shpesh herë e kom marrë me vetën, asa kom pas mundësi, kështu që... Po dhe jam sëmë vlerën e kos bashkë, se në fidhim, kur unë dhe vlaj e ndi ishim në Malzi, babi shkonte për turne dhe kështu edhe, dhe më thanë vetën një familjar mungonte, dhe ishim tre. Por tani me që dhe unë është vendosa në Prishtinë, njerë është në Malzi, tjetëri në Prishtinë, tjetëri u tënë pak më shumë. Kur bëhemi katër bashkë, festojmë. Festojmë. Ashtë një vjekës, për ndryshe, jeni një familje shumë e bukur. Faleminderit. Edhe një portret shumë i mirë, edhe po përshoni një energji shumë të mirë si familje. Faleminderit shumë. Okej, a me qenë se jemi tek fotografit, edhe jemi tek kjo pjesa e piktunav, vetëse e folëm edhe të regun paka shumë, më ndalëm edhe tek pjesa ekspozitës, dë ndalëm edhe tek disa fotografi, cilat pashto janë pjesë e rubrikës Nostalgji, e cilat do ishojmë bashkë në Nikolë, po drejtojmë kështo. Ti nuk i disi qarë fotografi shkemi bërë gjithë. Kështu që do ishojmë zë bashkë, edhe do një këthejemi pas në kohë. Janë disa fotografi të jetë bukra, për cilat... Bërë moderne, edhe këtu dole moderne të ashtu. Pikrisht, madje producentja, kër i ka përgjith fotografit, ma dërngoj pa dhe që Nikola ta ka kalu me sitin. Po, kështu në një bashkëshorë që... Cili vetë është realizut, kujtojtë një fotografi? Nuk e di, para i rësonë, para Krishti. Nuk, janë, mund tjenë shumë vite, mund tjenë... 25 vite para. Duke një më ndryshë, e? Naturisht. Si jeni njo me bashkëshorten? Faljam në? Drita. Drita, si jeni njo me drita? Si jemi njo. Tani, unë... Osa po e që ju ka bashku muzika. Unë po të tregoj një histori cilë në kam të tregu në disa raste. Mua më tregu në se në Tuz është një vajzë e bukur. Dhe më thonin ti Nikolë, jo si i bukur, po si kënktarë, si me emër, paracit ju sepse ti mund të kesh, a kështu. Edhe unë ishte në kohën kur isha ushtarë. Dhe unë nuk pata mundësi me pa, por unë në kur u ktheva në ushtri, në bastë të përshkrimeve që më banë, unë kryova një këngë. Për dritën të cilën nuk e kisha parë asë një herë. Dhe me titull Oj Lulja Malsis, kënga në dërë dytri, kënga e mija ma të bukura në karjerën time si këngëtar. Dhe u ktheva me atë këngë, e këndova në një tubim të madhë popullor në Malsi, prap pa e pa dritën akoma, dhe kjo më ka thanë, kom qenë unë në publik, e kom ndije se mund të jetë kjo këngë për mu. Dhe ndoshta, një farë shkëndijet e vogël për... Me u njohët unë e kjo, ka qenë ndoshta kjo kanë. Se bepi, që thujë në aktu në Kosovë. Se bepi, po. Mandej si vazhdoj njoja e takove? Mandej që kohët nuk kanë qenë moderne, sidomos në Malsi, po i gjenim mënyrat, i gjenim kanalet, u badisi, u njoftu, u feju, u mërtu. Edhe sot e keni e familje. Edhe sot, mirë, jemi të lomëtor, jemi të lomëtor. Okej. Okej. Përmendet që ke atë pjesën që bashkëshortja ka përmend një vajzë e ke pikë? Që nuk e ke një vajzë? Jo. Unë po flasë personalisht për vetën. Nuk kam andër të pa realizuar në jetë. Sepse unë nuk kam pa andër të pa realizuashme. Në më thanë, ne kemi pritë këta dy binjak 16 vite.
Dhe tani pas 16 vitesh të kesh orek se të çfrenuara nuk është reale. Dhe Andra u realizua edhe më e kompletuar se sa që shifnim ne si bashkëshort. Më vjen mirë që ju ka analizua Andra. Faleminderit. Edhe e keni përmbushë dhe e keni kompletu familjen. Keni shumë fotografi të tilla bashkë me Dritën? Po natyrisht se bilet tani s'kemi fotografi, se tani kaloi me në telefona. Këtu është sa fotografi e bukur. Unë ky është babai im dhe kjo është interpretimin i këngës Maje Krahut, të cilën e kam trashëguar edhe unë, është kënga Kapelo kështu. Dhe ky është Arbenia i djalit tjetër. Dhe ashtu, në këtë moshë mua më ka mësu baba këngën mu. Dhe si duket aty po bën përpjekje më mësu dhe më mësu edhe Arbenin. Çka s'ka rrit. S'ka pas sukses po duket kjo përpjekje. Ka provu me fëmijën e gabum. Janë kujtime të shumta me gjyshin Albini të tilla? Po, ka kujtime, kemi ato, se si familje kemi qenë shumë të afërt, edhe vizitonim shpesh, normal, edhe këto kujtime, i kemi edhe ca foto kështu që i mbajmë shumë afër. Okej, do e shohim edhe një fotografi tjetën, po aq të bukën, edhe po aq më të vjetën. Do të tash prindët e mi të ndjerma. Faleminderit për kujtesën, faleminderit. Fotot janë sa të mira aq edhe për malluese, sidomos. Tani prindi është prind dhe nuk ka mosh, thonë. Thonë, prindet nuk kanë mosh. Çka të bësh, kanë sakrifikuar shumë, si çdo prind i asaj, sidomos i asaj kohe. Kanë sakrifikuar shumë për të më ngrit mua, për të studiuar, për të zhvilluar talentin. Po pse ka qenë gënuar në momentin që e keni arrit gjithat pjesën që mja u plëcu dhe dëshirat atyre dhe ëndrat? Më gëzon një fakt se ata me mua si këngëtar kanë ditë të bëhen krenar, sepse kërkesat kanë qenë minimaliste nga ana e tyre, por ata nuk e kanë pritë se një ditë djali i tyre do të bëhet i njohur, si më thanë, se ka pritë as vetë djali dhe ata sa herë delnin, sa herë më shifnin mu, bëheshin krenar, si çdo prind që bëhet për fëmijën e vet. Çka të mungon më së shumti nga ata? Cilat këshilla, cilat fjalë, cilat momente? Një herë e para më mungon se sa do i jep për prindrit, është tepër pak, gjithmonë është tepër pak. Kam shumë më dhan më shumë. Kam shumë më dhan shumë, më shumë dhe vërtet më keni emocionuar me këtë foto. Dhe unë mezi po mbahem. Dhe kam dhan shumë, kam shumë më dhan shumë më shumë për ta. Po flesni për kohën, ndoshta më shumë për gjithë kohën. Fëmiu gjithmonë mund t'jap ma shumë për prindin dhe duhet t'jap ma shumë për prindin, sidomos për këtë gjenerat. Ma shumë meritojnë këta se unë sot i kam kushtet. Këta s'kan pas kushtet. Dhe nuk i mbaj ma mirë unë këta me kushtet të mira, se që m'kan mbajt mua këta me kushtet jashtëzakonisht të vështira. E manë me ndështë ta momentet e pana, kërën i ke bo, ke mendu që je duke i bënë shumë krenuan, kërën ju ke dimu atyre, qofën një në ndryshme, qofën formën financiane dhe kërë të ka duke që paka shumë ke fillu me ja u shpërblye dhe një ndimu atyre, për në si të ka ndimu ata në rritjen dhe shpërblye. Kujtohen do detalje dhe që ditën për vetë vetën se ku e kom pas atë kurajo dhe atë vullnet. Era e parë që kom shku në Amerikë, në turne, mund të kom qenë 15 vjeqë. Wow, shumë e një. Atje i fitohet ca dolarë. Dhe më kujtohet, asë një dolarë nuk kom lënë për vetën, gjitha ja kom lënë babit. Gjitha, jo vetëm atëherë, edhe 2-3 herë tjera që kom shku në Amerikë. Në nënvetdijen time, ishte kjo që ky po sakrifikon, ky këta, por bashk, por po sakrifikojnë shumë për mu, më merë dhe dita me i fitu të salek duke kënduar në mënyrën matë letë, matë kolajtë, dhe hajtë
tua jap dhe m'vjen mirë për veten këtë. Po nga ana tjetër kam shumë shumë. Dhe mundem njerëzit më shumë për prindit. Albend mungojnë gjëshret? Normal se po. Me qenë se po më duket është kjo pjesa që gjyshit janë edhe më shumë të lidhën me nebrit dhe mbesat, po besoj që e ka t'i galu dashurin dajte e një kollë për një pat. Unë tani si mosh, unë ka moshën e gjyshit, por do më thanë si prind jam e i ri, si prind, pak i vonuar, por thonë, kolekte e mi thonë që thonë ashtë, thonë, ishte e vërtet që thonë, mjalti i mjaltit. Nipat, e mbesat e kështonë. I mbaj mend, Elben? Po, normalisht e mbaj mend, dhe si të themë, ndjemi emocionuar, sepse për shembull, unë këtu si student, jam gjenerata 2 që vitë studien në Prishtinë, si që përmende edhe babi ka qenë student i Prishtinës, edhe kur mi thot kushtet edhe sakrificat që i ka ba, nuk e di, mua më duket shumë ndryshe eksperiencat që kena pas. Si me than, babi e ka hap rrugën e na jena tu ecë, është një thanje në anglisht, a i vrapoj që ne të ecnim. Edhe kur e di që supportin që ja kanë dhanë edhe me ato pak mundësi që kanë pas, që ja kanë mundësua që të vjetë të batë student këto, është një gjë shumë emocionuese, edhe zdi që atë themë. Ato të ndihesh inklinohen, sigur të gjënin këto fjallë, që ti përveç se e di këtë ndjesin e gjyshri, po ashtu ju një dhe sakrificat atyre, nga cilat edhe ti përnfitan sëtë, pikrish nga ato sakrificat që kanë bërë ata shumë vite më herët, në ato kushtet të rënda në cilan kanë jetuan jo vetëm atamin, po edhe putemi pëthuaj si gjithë shqiptanet. Ndalemi tek një fotografi tjetën, Nikol, na falësh për emocionet. Tani, këtu... Se vje momenti me i thonë një këngëtari të ketë kujtes me mikrofonin. A, pësporri urt hiq. Emocionet. Këtu jam, këtu mund t'jenë 6 vjeç, sa mund t'jenë. Edhe këtu ka pas, ja shiftin dorëzat, ka që një portjeri i ashtë zakë. Këtu jam në njështë. Këtu jam sëpse nuk e ke dashtë, futbolin? Në fjedhim kam luajnë në fund, po asaj kam qenë për tjerë, po nuk po di me thonë ma bukur s'ma deshti. Edhe vendosa me vazhdu vetëm me muzikan dhe e lash futbolin. Nikol? Unë jam shumë për krasi i këti që vazhdoj i Arbenit. Dhe këtu jam në një stadium diku në nej Katuzi duket, në kohën kur këta kanë fidhut në vërtet tash po flasë për Arbenin, ka fidhut që është në moshën 60-qarën, do shtatë të ushtroj sportin e futbolit, dhe unë gjithkunë bashkë me ta. E ke pas mundësin me ndjek nga do ku kanë lujtë dhe kam pas ndeshje? Sa herë që kam pas mundësin, unë i kam ndjek. Kur kam qenë në ultime, s'kam pas mundësi, po nuk e kam lëshu një minutë. Okej. Bashkë jam, edhe sot vi prej ndej... E ke dasht i futbolin? Edhe sot, unë kom dasht, unë kom pas talent, më mërmendja për portier, po s'kemi pas fusha, klube, trajner, kur të gjanë botë s'kemi pas. Dhe shsa talenti është shua. Oke, edhe Arbeni nuk është që nuk e ka njës rrugën e muzikës? Amin, po i keni ndru. Ti e la futbolin, a e la muzikën, edhe i vazhdu të rrugët në damas. Po më duke të aja është Arbenia, po? Aja është Arbenia. Me bluzë skaltën. Po, këtu aja është në një festival i Shkodrës. Shkodrës, dhe Arbenia ty, tashti mund të quditem pse para mikrofonit. Aja nuk din të këndoj, por pasi nuk din të këndoj të më falin reperat, se nuk kam kur gjamë ta. Unë ja dhash, unë ja bëna një pjesë rap ati. Dhe aja ty po bën rap, këj po këndon. Okej. Kur një kuptoj që nuk e do muziken? Kune e kuptoj që nuk e do muziken? Aje, nuk është se nuk e do në muziken, po muzika duhet talent, për muziken duhet talent, duhet... Vesh. Vesh, duhet pun, duhet... Nuk jenë nga ta prind që e ke sforcu me umon, nuk shkon ashtë, jo, nuk shkon. Nuk shkon me sforcime, nuk shkon. Me stimulime, me përkrahje,
Me kështu, po jo me imponim. Është bën një trend nga kolegët. Është bën një trend dhe unë gati prisha mikrofonit. Është bën një trend, ndoshta edhe trend, ka, mund të ketë. Mund të ketë, si që, pritshmërit për fëmijën e një artistit njohur janë të mëdha janë gane, dhe asa e kanë këta lehtë, atë që kanë edhe të vështirë, se pritshmërit janë të menjëhershme tani, fëmiju i konktarit duhet menjëherë tjetë i përsosun, dhe kjo nuk shkonë, edhe pse ashtë fëmi i konktarit, do në kohën e vetë, do në hapsiren, do në zhvidhimin, do në shumë punë, dhe në atë aspekte kanë ma të vështirë pak. Pa, Albin të drejtohen si djali Nikolës, apo si Albine, tek pjesa e muzikës? Po, në fillim ma shumë si djali Nikolës, po sepse krahasimet janë të pashmangshme, se ka një pritshmëri që djali tjetë si babi, por unë vendosa që ta ndjekim muzikën që është njësoj si babi, por kena një rrugë pak ndryshe. Unë kam një rrymë tjetër, edhe jam të me gjithë vetën si artist, edhe nuk kam qef ku njerëzit fillojnë dhe kufizojnë, thonë, këtë duhet jetë krejtësisht si babi, është më mirë ta kesh rrugën e vetë. Lirin të ndë shprejës edhe të performansës. Dhe shumë një fotografi, krejtësisht të realizuani një periud tjetën, do i këthejmë i fotografisë bardhese. Pas këtë eksploru ju. Jo falë producentës, që është një detektive shumë e mirë. Për mund të kam të qenë në klasën e 4, 5, 6, nuk e di. Albin e gjenë, baboj? E më duke e kërku. Ti se ke pa këtë fërë. Se besoj. Ashtë të fështirë me më të gjithë mua. Unë jam, shifë një kujdestarin e klasës aty. Aje, nëndja. Jo aj pas ti, aj pas i tretja tje. Aje me shumë shelt. Aje me shumë shelt. Më i gjati? Ndër më të gjatit, mes fare. Mes. Okej. Okej, kujton shpeshen këto ko, mban mend? Nuk e këto, shi qa. Këto nuk shlyhen, nuk shlyhen me të vërtet. Kur këto kujtime? I kujtoj, dhe kujtoj edhe detalet e këtune e kësaj kohë. Unë edhe inspirimet i marë shpesherë në krim të arin nga kjo kohë. Cili është kujtimi ma i bukur, me qenë se kohë në adalojnë nga kjo edhe sot, a ka qenë një përmini krejtësish në dryshe? Unë do të jam i sincerë, dhe pse do të tregoj një gjestë jo shumë të bukur, si fmi, po ndo të atregoj. Kjo është shkolla filore kryesore, shkolla filore 8 vjeqare në vërtetën në fshatin tim. Por ka edhe shkolla 4 vjeqare tjera. Unë, në dikun këtë mosh, kom përru qantën e librave mrenën klasë dhe u përfundu mësimi dhe u mbyllë shkolla. Si me shku në shpi, pa qantë, problem se... Qërtime. Kom shku... Jam detyru, usolla, u mëndova, kam thy një dritare, kam hy, kam marë qantën, kam shku në shpi dhe i kam thonë babës, nuk du ma qkoj në shkollë, po duhet në qkoj në një tjetër shkollë, se si sa jo a një rënë, nuk e di, se kisha frikë me u këthën djojtën, kisha frikë me u këthën djojtën shkollë, dhe babim ka që në një shkollë tjetër, nuk është marrë me shkurë, se ku se ka thë në shkollën. Oke, gjësë se ke qenë fëmi të falet, po besaj. Po, feshtë qa, kur se kisha ba një gjësë tjilë, po u detyrova. Në meste, me mre të shpia dhe me thë një gjamë, theva gjami. E ka qenë fëmini shumë ndryshe nga jo se që është sët. A, naturisht, sa është një kohë kresisht tjetër, me një jetë tjetër, me një stil tjetër, me një... Ose, ma mirë me thanë, kohë pa stil. Kurse tash është kohë me shumë stilje, tash stilje kohës nuk merët ndështë avesh. Por gjdo kohë e ka bukurin e vetë, e ka anë e vetë të bukur dhe anë e vetë jo të bukur. Edhe kjo sot e ka anë e vetë jo të bukur. Jo e bukur ashtë kur njerëzit rrinë gjithë ditën me telefon ndorë, me rjetët sociale ndorë, kurse ajo kohë ka qenë jo e bukur sepse s'kemi pas kur gjavë. Kështu që unë themë, gjdo kohë ka të mira dhe të kësia të e veta. Por nështë a nivelli lumëturis ka qenë paka shumë i njajtë.
Po thu? Noshta. Se një person që nuk ka pas kushte dhe vetëm atë pjesë e ka ditë, është lumturu me shumë më pak. Po, po, jemi. Ke pasja femini kështu më të vështirë sa keni pas, po besoj gjithë shqiptarët në atë kohë kanë pas një femini më të vështirë në kohëna financiare me çinse. Kushtet kanë qenë të atilla. E para kemi qenë pa kërkesa. E dyta kemi qenë si të gjithë tjerë. Prindët e mi kanë qenë si punëtor, ndër punëtorët më të mirë të asaj kohë, kanë punu ma shumë, dhe mund të them që babi im ka qenë edhe deri dikun edhe larg, pa, s'ka ba shtëpi edhe në qytet, ka ba kushte për me u shkollu ne, për me kështu, për ashtu. Por, e keni përjetuar në varfërinë të një anë? Nuk e dinim, ajo ishte një varfëri totale, cilën nuk e kuptonim si varfëri, sepse nuk e dinim si duket jetë më e bukur se ajo. Varfërinë e kujton gjyshja ime, e cila thot, kemi pas momenti që s'kemi pas çka me hangër, dhe kanë, është një farë gjethit që është pak maj shishë, maj mirë se gjethet tjera, kanë bërë gjellën, për shemëll. Janë detyru me, kjo është varfëri. Ajo imja, varfëri nuk quhej nëse nuk ke qenë i uritur, nëse ke pas... Ka mjaftu të kesh me hongër, të kesh qka me vesh, kjo është... Edhe të kesh, një shtëpje dhe... Plotësimi kërkesave. Po. Okej, një jetë kryesisht më ndryshe. Sot, Albini e ndjek rrugën e muzikës, tha që dëshiron me umanë kryesisht më një rrymë tjetër, kështu që shikus më se panagji kone, djali e dalë me gjithë dëshirin e vetë dhe atë me gjithë vetën. E ke po asë të ato me dyshe tua se prindrit ka një herë shpesh Albini me qenë dhe kritiku, si jo më së vesh kështu, jo më si lef lëkt kështu, Albini? Ka nëjtë babi mikry? Jo, mendin e ka pas shumë të hapur, edhe me thonë drejten, nga në teknike i pranoj kritikat edhe ato kritika jep, për nga në stilit edhe ku noshta nuk është daq i informuar sa përshamë një person që është pak me i ri, nuk përzihet, edhe ata më pëlqen shumë, të supporton, po njëtë në kohë të lënë vend që të bërë zjedhet e tua, si përsa si artist, po. Okej, jo gjithë që e dim që pak tu ka bërë zjedhet, është që është jetë tatuajëve, e dëshirë që ja pjëtësoj vetës, është një tatuajë që pëm duke të kello a fajnë, duke jam shkrytam në adjave. Atëherë, unë e bëra këtë tatuajë dhe ishte një emision në një televizion tjetër, se sa është koha të bëjnë reklamë televizioneve tjera, a është në një televizion tjetër. Kemi me ta dërgunë, për një batur. Dhe gazetari ma pa tatuajën. O, tha e pas këta, tha që mbljova të lutëm, tha që mos u mërë me tatuajë, se ta është kam një moshe. Sa ka fillu emisioni, janë njësi me tatuajë. Gazetari, mësë jam të rego pike në do. Unë nuk është se jam për tatuajë, por, tani, si fmi nuk donë kur gjanë si fmi të e vetë, dhe thonë shkruhet në zemrë, po ajo nuk shifet, se tani të shkruhesh dikun që ka një peshë dhe nuk fshihet kur dhe shifet gjithmonë dhe e bardë gjithmonë, po statuajet nuk dhja se si mja bënë ndryshe. Dhe kam shkru emrat e njanit edhe tjetrit këtu dhe... E ke vendosë një vend pikërish dukshëm. Shumë, po prandaj. A i zbuljaj e pak, ta shohin edhe shikus. Këtu në shkruan, do me thanë, dhe është interesant, kërkonin këta me bënë tatuash, dhe u thoi a i qëfar tatuashet. Këtu në shkruan Bin Ben, Albin Arben, Bin Ben. Dhe këtu janë dy Luan, që urojt bëhen Luana në jetë. Dhe unë e bëna tatuajë në bilje rrugës për Prishtinë. Dhe kur erën Prishtinë e fotografova, ja u dërgova familjes dhe ta nuk besonin. Mendoni se kom bëha me kompjuter. Po e shohë një agimin e Albinit. Jo, e ka dërguar, unë mendova njëherë, po ku e gjeti kjo mundësin me editu? Se thash me vete, po ka aplikacione, po zdiadin mi përdojsh, zdiadin mi gjithë, por dyshova nështë ja ka dërgu diku e ka regudu kështo. Vinë shmi, shëtë të vashin dur. Qështë ka qenë reagimi juj? Me thonë drejten, mu më ka pëlqy. Kur e pash, mu duke interesant, po mërëna vete se pa ta të justifikim, tash që e bëni të të vashin, edhe dikush tjetër ka radhen me marrë nja. E vëlloj?
Vllai ka dy tatuazha, e ka një në qaf, edhe një këtu në dorë me... Tash nuk dija ka përdor, se ka bat tatuazhin e babit këtu në dorë. Okay. Nuk e dija ka përdor pak me ardhë ma favorita. Çka është kancelimi, por... Por na nuk duna me tatuazh, po me... Me... Respekt. Këto i morja e pikë, po më duket. A dhe të kthejmi tek stili i babit, edhe të shohim se që shkanë qenë kritikat edhe këshillat e ti, edhe që ka ka bu, se ka njerë prendin me thonë jo, po për vete gjitha ato i kam bu, po flas nga përvoja, personale. Ndë gjithë? Okej. Kjo është një foto, ajo ishte një foto në turne diku, Shaqir Cervadiku ishte, ishte këtu, miku im, vllau im, i respektuar, që shumë, shumë kam respekt për të, dhe sikur ta dinte fotografi. kemi ba shumë, që që, unë e them shpesh, kemi një familje dhe kemi një familje të dytë e cila është e strada. Këtu, kom pas nderin të jam në një darkë në Paris, të jemi në një darkë në Paris të një ulqinak me Ismail Kadaren. Dhe e këtu me në nënshkroj një libër të tij. Nga një herë edhe personalitetet publike, kur ne takoj një personalitet tjetër publik të rëndësishëm, është një emocion ndryshe. Kjo është një personalitet me famë botërore, por unë djeva, e ruaj me krenari këto foto. Okej, cilin libër të ka të rrut, kujtohet? Kom harru, me të thënë të vërtetën, kom harru. Unë kom disa libra të Kadares. Albin, çfarë mendimi ke për stilin e babit në atë kohë? No comment. Pse po e dukta? Duken shumë andryshe se sa. Ashtu ka qenë koha, nështë ka qenë stili ashtu. Unë i kam thënë Albinit, t'jesh i sinqert në për intervista, në për... Se ka mund ketë print që kërkojnë, me thënë djaliti, unë e adhuroj babin. E adhuroj stilin si këngëtari. Unë i kam thënë, thuaja realisht, s'pëlqen stili, s'pëlqen. S'pëlqen mënyra, s'pëlqen. M'pëlqen. Teknikisht mos gënjesh. Unë vetëm nuk dash mendimin. Po, të paktën i ketë rashigu flok dë shëndosha nga babaj, përshihet. Disa i kanë pak ma drejt, po. Në kohën studentore? Atje një prej aty në këmëtarë është shkëllëzënjetishin. Këto kostume janë rikëthyre në mod, nëse e shojmë tash, edhe e lirisht mundesh me i dhejshë dhe sajt. E po, ka shifni se kom qenë ljarkë pamës të sajt për këtë modës. Që qalbje nuk është. Dhe ke jashtë kohës. Ashtë do qaj atje? Kjo është në... Atje është, thash, shkëllëzënjetishi, Zen Eldoli, dhe këta janë prap dy kolegë nga... Kom qenë mduke të mësafir i shoqënis, ganimet e tërbeshi. Fakt edhe... Këvazin burgjove atje mbrapa me harmonik, po. Oke, edhe shkezen njetishi duke shumë ndryshe. O, disa për të kërë fotove... Duke me ndryshe. Edhe Zen Eldoli, kejme ndryshe. Shumë të një në mosh. Oke, ta që kemi një foto, shumë simpatike. Albinit nuk po i thamë, hiq me jepa. Këto jam, ndihem vërtet i nderuar dhe i respektuar dhe se kisha pa moti këtë foto. Dhe ku e keni gjithë idejen, nuk e kom. Êshtë në vitin 2004. Frutex, kjo është... Produksion. Kjo është... Klutam. Kjo është kompani tash shumë prestigjose, jo vetëm shqiptare, Golden Eagle. Dhe unë mduket kom qenë reklamosi i parë i kësaj kompanije. Bajram Palushi, një prej vlasnëve Palushi, cilë të kanë këte kompani, ashtë fans shumë i madhë imi, dhe aj ka insistu që unë t'jam aj që baj reklam për këte kompani. Ka qërë privilegj në kote më është me kërë nuk kanë eksistu asë rjetës sociale, asë kanale të YouTube-es, asë gjë e tilë, ndështë ka pas vetëm radio dhe televizione, emisionet pakta, ka qërë privilegj t'jesh në parmin një kalendoni vjetor. Duhet me shku në Prishtinë, me ba foto, pas taj me i ba 100 foto, me zgjell një foto, s'ka pas atër editime që editime, Photoshop, aplikacionet ndryshme, dhe procedur, kohë duhej,
Po lanin gjurm këto, këto. Ishte jetë me emocione. Po, Albin e paramendon vetën kështu me bëni foto për një kalendar të fund vitit. Nështë ta ma vonë karierë, nështë ta duka më shtesë për gotë dhe njëllit që ta bëjmë pak tradit. Ok, producentja është të shkru fatunën. Edhe këtë foto duen attachment kështu. Ok, janë kujtime të bubra. Në dërëj shumë për përzgjellën vërtet, mund të mendoj dikush se kemi bashkëpunu të përzgjellja e fotove. Nuk e shohem se nuk kom bashkëpunu dhe pas këtë përzgjell, si me pas bashkëpunu. Elblila i ka përzgjedhur producentja, kështu që pas emisionit mundesh me falendëruar. Edhe këtë foto e mbaj me krenari. Është një foto për të mbajtur me krenari. Ismet Peja, Gashi, në Gjmi Pagarusha aty, Bilbili, jo vetëm i Kosovës, po i Shpresa Gashi. Po, nga ta vetëm Shpresa Gashi është gjallë. Shpresa Gashi, po, po, Shpresa, është gjallë. Ka pas, po besoj takime shumë ta që keni pas, këshilla që keni marrë nga ta, me që se ka qenë ati seminat. Unë me Shpresën kom qenë në Australi, si student, kom qenë në një turne me atër RTP-n, tash RTK-n, me orkestrën e radios, atër ka qenë një vetëmi televizion në Kosovë, dhe kemi qenë në Australi, me Shpresën, e të tjerë. E këtu nuk e di në një turne dikun, kemi qenë në Kosovë, nuk e di. Por foto e bukur, foto e bukur. Me këta gjigantë. Ke marrë këshilla nga ta, të kujtohet? Ka marrë. Ka marrë këshilla dhe nga Nexhmia. Bile në vitin 85, kur ka marrë pjesë në një festival, në akordet e Kosovës, Nexhmia Pagarusha ka qenë në juri dhe ka qenë kryetare e juris. Dhe atër, në atë kohë, pa ta marrë këshilla dhe kom të qefës gjithmonë, edhe sot marrë këshilla. Edhe sot marrë këshilla. Marrë këshilla për shumë prej Kastriot Tushës, që është tenor që e njëfë edhe popullore, edhe prej shumë këngëtarëve, kolegëve tjerë, mua nuk më vjenë kur marrë me pyvët, si bëhet kjo flimmarje, kjo impostim, kjo... Unë pysë, në mëson të një profesori pikturës, në thoshte, më sluvinë marrë me mësu prej njani tjetrit ju studentet, jo gjithmonë prej meje. U jam bashkëpunu së artist, se nëse flasim për gjenerata më të reja nga jo që nga kanë të në studio, nuk është që e gjenë edhe shumë për graje dhe ndjenë konkurencen, për më duke të kritisë është një realitet tjetër është me artist cilët i kanë kalu disa kona më të vështira. Ne jemi jo bashkëpunusë. Po nuk ka këngë që nëzirë i pa më ndëgju disa kolegët mitë, sepse e di se më thonë të vërtetën dhe u a thomë të vërtetën. Ne ndihbojmë njani tjetërit. Ne në fillim të karjerave mund të mendojnë njerëzit se duhet jam unë edhe kërkush tjetër. Por pas ta e kuptonë se një qilë ka vend për gjitha yjet. Dhe gjithë kush prej nesh ka stilin e vetë, publikun e vetë. Dhe kur kush nuk ja merkuj perspektivën, as punën, as fatin, as... Kështu që ne ndihmohemi, nuk ka gjelozi mes nesh, nuk ka gjelozi. Nuk e di si funksionojnë gjeneratat tani të reja. Të pysim Albinin për këtë pjesë, sa e ka ndi konkurencen edhe për kruajen festival? Festivali, thëmë drejte, nuk e pita ka qenë një energji shumë pozitive. Aty në backstage, imi shosnua shumë edhe... Nështëta ka qenë pjesa që shumica kemi qenë dhe moshatarë. Unë isham duke t'i dyti me i vogli, me mosh, por themi afer, do me thënë, 20 vjeç, 25. Edhe ishte interesant, sepse gjithë kishin ato rrugat e veta, eksperiencat e veta, dhe mos flasë pak shumë se kam bërë një gabim të vogli aty më pra paskenë se flisja pak shumë, edhe zërin nuk e kursteja, edhe kur isha pak nga fundi aty, është dash pak me kurse zanin, po... Qësëse edhe energjin du të mja usil tjejnë, vej kështë që mirë që e ju bua të. Po normal, sa ju eksperiencë nuk vjenë gjithë do ditë. Edhe do në të kesh dhe misi nga estrada, edhe nuk është të shpesh që të kesh një shoqëri me persona që du në të ndjekin njëjtë në rrugë si ti, edhe kanë pasionet e njëjta. Të fillosh aty të këndosh dhe gjithë këndojnë me ty dhe gjithë këndojnë bukur, këndojnë në stilin e vetë, është shumë interesante. Se më ndodhi për herë të parë të kënga magjike në Tiran, ku filloha dhe shoqërova me ca artistë moshatarë të mitë, edhe
kshu kot ja fillova dhe këndova një piesë, edhe vetëm kur e merr dhe një 3-4 back vokale prej këngëtarëve tjerë, okay. Dhe ishte një eksperiencë shumë shumë interesante. Ti jesh i rrethuar se normal un kam qenë rrethuar nga estrada e babit, nga babi, por kesh moshatar tut. Që po kalojnë të njëjtën rrugë është ndryshe. Fotografia me cilën po e përmendojmë edhe këtë bisedë shumë veçantë edhe unë për vete u kënaqa, por shpresoj që edhe njëjtë jo. Po e përfundoj me këtë pamje edhe me këtë portret familial. Nikollun për muzikën edhe për gjithë këtë pjesën e pikturnave nuk kam se çfarë flas. Publiku flet më së miri për gjitha këto vite eksperiencë edhe për gjithë kontributin që e keni dhënë muzikën shqiptare edhe gjitha ato hite që e keni sjell edhe historinë që e riktheni me këngët tuaja. Mirë po, po të përgëzoj edhe për edukatën edhe për djalin tënd që e ke sjell, me të vërtetë kanë një ndjesi shumë e veçantë. Me realizues bashku këtë intervistë. Faleminderit shumë. Në fund duhet të falenderoj shumë për një intervistë kaq të ngrohtë, kaq emocionuese, kaq të mirë. Dhe falenderoj edhe produksionin. Kjo është emision historik, sepse si piktor, që folëm ma shumë për këngën, si piktor jam, është emisioni i parë në karjerën time. Unë tani i kom kalendar edhe do ftesa tjera, i ftuar si piktor, po ky ishte emisioni i parë dhe falenderoj shumë, jam mirënjohës për një intervist kaq të bukur dhe emocionuese nga ana jote. Album të prinesi me shumë projekte tjena, pa të shumë që për një italian së ti edhe një djual ka që të edukum edhe ka që të sjallë shumë, është knasi që gjithmonë se jo të realizojmë intervista së bashku për shumë projekte cilat te besoj dhe i sjallësh. Falenderit shumë, shpesoj që qifemi prapë së shpeti. Pa të shumë. Edhe falenderit për këto foto që disa nga ato dhe nuk i kam parë për para, disa që dhe komentojmë dhe rrugës kur të kthehemi. Kur të kthehemi. Ishte knasi që ju pa